Kryefjala e emisionit të sotëm është pjepri. Shpeshherë pjepri konsiderohet edhe si një minier ari dhe si i tillë, sigurisht do të gjej vend në receta të ndryshme gjatë konsumimit të recetave apo pjatave të ndryshme që ne kemi në përditshmërinë tonë. Ka vlera të jashtëzakonshme ushqyese, por sot së bashku me menaxherin Sajmir Kule do të mësojmë dy receta mjaft interesante, të cilat sigurisht mund t'i keni edhe si sugjerime ju të dashur anëvisa dhe t'i riprodhoni në shtëpitë tuaja. Do të njihemi më shumë se cilat janë këto receta me Sajmirin, të cilin e kam pranë. Sajmir, mirë se të gjejmë. Faleminderit Klodi. Mirë se erdhe. Në krye të detyrës sigurisht. Po po. Në shërbim të klientëve sigurisht me smoothie, me pije, të cilat kanë vlera ushqyese të jashtëzakonshme, duhet theksuar. Po, sidomos fruta pestinës duhet konsumohen dhe smoothie që zakonisht në mëngjes është shumë i mirë dhe shumë i ushqyeshëm, edhe pa. Në dreg besoj një lëng prapë me pjepër është shumë i mirë. Pra në çdo vakt të ditës kanë vend dhe qëndrojnë për të konsumuar. Unë e përmenda pak më parë që sot do të na prezantosh me dy receta shumë interesante. Do të ndisim njëherë me të parën. Ka emër, do t'i vendosësh emër, apo është thjesht i kombinim një mix si pas eksperimenteve të tua? Unë i them pje-pje, është pjeshk, pjepër edhe kos. Pra janë tre gërmat e para, njësoj pra pje në katror. Shumë interesante. Edhe e dyta është ma e thjesht, është mold ginger pjepër, duke qënë se mas dreke, edhe pak një mold e shile acid edhe pjepëri që është shumë... Pa. I mirë edhe gingerit tretës. Pa, na ndihmon edhe për tretjen, pra pasi kemi konsumuar vaktin e tretës. Po, ndoshta edhe për ata që merren me aktivitet fizikë, sportiv, në palestër, apo sportistë. Pa, sepse këta ndalojnë sheqerin duke qenë e marrë nga fruta. E marrin edhe energji në këtë formë. Ne do të filloj me njëherë, për recetën e parë, çfarë na duhet? Për pjepjen, pjen në katror. Për recetën e parë, na duhet kos. Po, që ja ku e kemi këtu një vazo kos. Për pjesën e sasisë, është si pas zgjedhjes personale. Ne do të... si pas zgjedhjes personale, me kuptimin një ose dy lëngje. Zakonisht, duhet një thel mesatare pjepri, një kokër pjeshkë edhe në pas të asaj qëton dhe kosë. Kjo është për një person, pra? Po. Për një person. Qëmë se do dy, së po, pas dërshirës. Sa vi dhe duke ushtuar sasje. Në duhet edhe një kokër pjeshkë dhe më pas sigurisht mbreti i ditës së sot me pjepri. Që është pjepri, pa. Dakord, ne do të nisim me një herë në përgatitjen e pjepjes. Duket më shumë si pje franceze. Është një. Nga bashkimi i gërmave të para. Po të ndihmoj dhe unë. Tani, pjeprin e bëm gati e prem, do fillojmë prem pjeshkën, pasaj do jedhim blender bashkë me kosin, dhe shtojmë dhe akull deri sa të kryojnë një formë homogene. Pa, do të ashojmë edhe si procedurë, sepse ka rëndësi mënyra se si hidhen, pra hidhet për para pjeprin me pjeshkën, më pas shtohet kosi, hidhen të gjitha një herësh. Po normalisht hidhen një herësh dhe pritet deri sa të lidhen me njëra tjetërën, deri sa smoothie tjetë gati, dikute 1-2 minuta. 2 minuta. Ndërkohë vazhdojmë edhe me prerjen e pjeshkës që të gjithë masën ta shtojmë në blender. Edhe të shohim produktin final, pjen finale, pjen në katror. Pasi kemi prer pjeprin, pjeshkën, kemi dhe kosin, marin dhe akullin. Pa, janë gjithë asortimentet pra të duhur që të jemi drejt. Jemi gati për të bërë smoothin ton. Pa, e nisim e njëherë pra, blenderin e ku e kemi, hedhim fillimisht pjeprin. Pjeprin, me që i kemi mbretin e ditës. Sigurisht. E kemi prer. Do të shtojmë. Edhe pjeshkën. Shtojmë kosin. Ja, po e kemi dhe kosin. Që tani duket shumë e shishme. Me sy duket shumë e mirë. Tu është kemi përgatitur dytë. Po? Me që është pje është katror.
Pra është momenti që jashtojmë akullin që tani, jo më vonë, jo më fund, apo si pas dëshirës? Duhet grijet edhe kryohet, e freskon, nuk është se... Pa, del. Zakonisht, akulli hidhet të longu për të freskuar, më shumë të blenderi përdoret brënda ti. Pa, e nisim, pra? E nisim. Tani besoj kemi marr, e kemi përftuar masën e duhur apo jo? Pasi është krijuar, besoj edhe unë, është krijuar një masë homogjene. E ta provojmë. Patjetër. Po kam përshtypjen që duheshin më shumë se 2-3 minuta, ndoshta ka nevojë për kohën e vet. Jo, e shef syri, po, e shef syri dhe besoj diku te 5 minuta maksimumi. Po. E hedhim ndërkohë edhe në gotë, edhe praktike sepse mund ta marrim dhe kur dalim nga shtëpia, për shembull, në rast se duam që ta bëjmë vet, ta realizojmë në shtëpi. Si shumica e gjërave në mëngjes, si patjetër, po, me shpejtësi praktike. E vendosim ndërkohë, ja ku e kemi pjepjen. Është zgjedhjen e kujdo që ndoshta mund t'i hedh pa kanell apo diçka tjetër, po, por kjo është një pije shumë interesante. Pjepje, e kemi edhe pak gzimin e pjes, emrin, unë të falenderoj shumë miri për recetën e parë. Tani kemi edhe një recetë tjetër që sigurisht do të dominoj pjepri, sepse kemi protagonist të emisionit sot, por me qëfar do t'a kombinojmë? Ky do kombinohet me mollë dhe me ginger, është lëng. Mollët unë gjithmoni preferoj e shile. Pa. Dhe si kur thash më përpara, mbas një drege, konsumohet është edhe i treqëm dhe i shishëm dhe pjepri ka vlerat e veta dhe molla e shile po në ndimon të tresim, kështu që... Pa, ka sekretet e veta edhe kombinimi i produkteve, pa. Sigurisht, përveç se duhet jenë edhe të stinës, por që të kenë një loj shijeje me... Pa, të arrim në një kombinim. Pa, në një kombinim sa më të këndshëm dhe sa më të shëndetshëm. E të ruhet ndoshta edhe ajo pjesa jo shumë i ëmbël, po, jo... ajo edhe ajo, është pak i ëmbël, jo pak i atët, pak freskus me ginger. Ne ndërkohë do të nisim me njëherë nga receta e dytë, që na duhet sigurisht pjepri. Ndërkohë që i morëm mollën pjeprin, marim dhe gingerin. E kemi dhe gingerin këtu. Produktet që na duhen për recetën e dytë, ka emër receta? Nga që është... Një shpikje këshu, asë emri nuk kemi gjedur. Ndoshta, po të edhe shumica klientve kërkojnë atë shijen e vetë dhe thonë më bëj këtë lëngë, ndërkohë. Po, pra, shpesher... Si ka rase që vjen si trend. Shpesher, ndoshta janë edhe vetë klientët që sugjerojnë edhe kombinimin, por edhe ti, pa tjetër, edhe ti kam përshtypjen i orienton disi. Ne mundohemi të marim më të mirë nga klientë. Mirë, sigurisht. Mirë, atëherë fillojmë me një herë me mollët na duhen dy, apo është edhe kjo si pas dëshirës, jo, në parësi të personave që do e konsumarë? Kjo është si pas dëshirës, po ne jemi fokusuar të pjepri dhe më shumë pjepër. Mollë duhet, besoj një kokër mollë. Një kokër mollë, është e mjaftueshme. Ginger, si mas dëshirës, po unë një edhe aqë sa mos jetë as djekse dhe tjetë tanoj nga freskusja. Ndërkohë kemi ndruar edhe blenderi me shtrysën, që do na duhen për recetën e dytë. Dhe do të nisim me një herë të presim mollën, gingerin edhe pjeprin. Ti bashkojnë? Po. Një detaj tjetër, element tjetër shtesë që na duhet, sekret i vogël apo nuk do na i rrafë gjithë? Sekretet e vogla nuk ka, po ideja është që nëse dikush ndoshta do të shtojë një dart për të më ëmbëlsuar ose po zakonisht un loboj te thjeshtësia. Po. Të kuptojmë shijen e pjeprit, atë pak ginger ose pak mollë që shtojnë. Të jenë shije më të pastra. Ta kuptojmë që apo pi. Po, dakord, mirë, nisim me një herë. Fillim do të presim. Tjetër. Pjeprin. E nisim sërish me pjeprin. Tani ndajmë mollën, ndajmë thjesht në 4 pjesë. Po. Pasi kemi prerë pjeprin. Ja ku e presim. Të ndihmoj edhe unë pak. Të bëjmë dobishme. Kemi dhe gingerin. Gingerin, sa na duhet ginger? Ginger, si që thash dhe më parë, unë e zgjedh si mas kërkesës klientit, po zakonisht e zgjedh për ta freskuar, jo për ta i dhe një shjetë djekse. Dhe në rastin konkret, sa pra nga kjo do të përdorim? Përdorim, ndikute
Një copë vogël. Një copë vogël e gingerit. E qëruam dhe gingerin. Po, e kemi gati. Ani marim dhe pjeprin. Po, që e kemi prerë pak më parë. Që e kemi prerë. Dhe... Dhe nisim të bëjmë gjonë. Dominon jeshilje e verdha, janë gjyra... Pak detox. Pak detox, e vërtet. Tani, në mbetet vetëm të realizojmë procesi. Vetëm pjerim dhe të shmëdhim longu. Ta implementojmë. Kemi hedhur pjeprin fillimisht. Shtojmë gingerin. Është një veprim ndoshta që mund të bëhet edhe momentin që nuk e kemi shtryse në shtëpi me blenderin, pra mënyrë më praktike mund të realizohet. Po patjetër. Por gingerin pasaj duhet gjem një mënyrë alternative për ta lidhur me smoothie-n. Po, sepse është e pamundur për blenderi bie. Okej. Okay. Pra tani do të shtojmë edhe mollën. Do shtojmë edhe mollën. Por nisi me pjeprin dhe gingerin. Mollët i shtojmë një nga një. E kemi tashmë gati, duhet thënë? Është e finalizuar? Po, lëngu është i mbaruar, i shtojmë edhe një kokë rakull. Edhe akull, pra dhe këtu nuk do të mungoj akulli. Po, kjo vlen edhe për sinën e dimrit apo është pa, këto doja të thoja, edhe në sinën e dimrit mund të konsumohet, nuk është se i jep tjetër. Ne kemi potencial ta blejmë pjeprin në dimër. Nuk e di si do si do t'ingullonte emri i kësaj pije, po ti bashkonim gërmat e fillimit siç e bëm pak më parë te receta më parshme. Molla, pjepri, pjemo edhe gji. Pjemoji? Pjemoji. Do na dalin në gjuhën japoneze, kështu që. Ndoshta në vazhdimsi do gjejmë. Po, do gjejmë në përshtatshëm. Mirë, unë të falenderoj shumë, ja ku e kemi edhe receta e më parshme, pjepjeja, është shumë interesant, mësot shumë kolaj si emër, janë edhe me vlera të larta ushqyese, duhet thënë, të lumë shinduar, të unë të falenderoj shumë edhe për gjithçka që përgatite për ne, për sugjerimet, për gjitha anvisa tona, gjithë shikuesi tanë, të cilëve i ke ardhur ndihmë sigurisht me këto pije mjaft të veçanta që realizove. Të lutem kjo do ishte kënaqësi. Të falenderoj. Tani është momenti që së bashku të bëjmë gëzuar me dy recetat, me pije pjen edhe pijen tjetër që do ta shohim ne. Na bëft mirë. Na bëft mirë.